Përshëndetje, unë jam Julika Prishti, vajza e dytë e Naum Priftit, e shkrimtarit Naum Prifti. Kur isha e vogël, ishte qef kur thosha emrin dhe mbi emrin, se për një herë është njerëzit më pyesin vajza e Naumit, unë thosha po. Po, pasaj kur vajza në Amerikë, nuk ishte e njëjta gjë. Kur thoshe Naum Prifti me shoqet e mi Amerikane, nuk e njifnin. Deri sa unë u dhash disa libra që ishin të shkrojtura në anglisht edhe atëherë dhe ato u njohën me autorin Naum Prifti. Mbi të gjitha, shkrimtari Naum Prifti ka qenë babai im, edhe kishe një kujdes shumë të madhe dhe një dashuri shumë të madhe për fëmit. Edhe një kujdes të veçantë. Mbaj mend që më çonte te lodrat, mbaj mend që më çonte në teatrin e kukullave, po mbi të gjitha më tregonte prava, se më nuk më pëlqente të flija, sidomos në drek. E kisha shumë në atë gjumin e drekës. Edhe kështu që babi më tregonte një pravë, pastaj dy, pastaj tre, derisa më zinte gjumi, po asnjëherë nuk përtonte të më tregonte. Mbaj mend që në fillim edhe lexonim prava, edhe kishim një libër francez të madh, edhe e mbaj mend kapaku ishte gri me një shirit të bardhë dhe një shirit të kuq. Edhe babi përkthente bukur ato prava të shkurtra, dhe një nga ato ishte Macja Kokon. Macja Kokon ishte një macë aristokrate, bukur që nuk i quante për gjë macet e tjera të rrugëve. Mirë, po pastaj u doq shtëpia, edhe mbeti për jashta, edhe macet e tjera e morën dhe e mbajtën brenda, dhe kështu që ajo ndryshoi mendimin për macet që ishin të rrugëve dhe ishin të varfëra. Edhe kështu, po me kohë pastaj babi filloi të më tregonte prallat të tjera që ishin më shqiptare dhe që unë i kuptoja një çik më mirë dhe që shpesh herë më dukej sikur isha unë në prallë, dhe më pëlqenin shumë. Edhe një nga këto është dhe pika e ujit. Edhe fillon, na ishte një herë një vajzë vogël me një emër të çuditshëm, ajo quhej pika e ujit dhe ishte e bukur si një pikë uji. Edhe unë e dëgjoja, më hanitesha. Po kështu i dëgjonte edhe mamaja. Edhe mamaja kënaqesh, po aq shumë sa të kënaqesha edhe unë. Edhe një ditë të bukur i thot babit që ti duhet i shkruash këto se këto janë shumë të bukura. Edhe kështu që u shkrojt vëllimi pika e ujit, që ka stikat, ka dalandyshet, ka kakaleci me paterica, bubi mbjell një patate, edhe ndonjë tjetër që s'më kujtohet tani, ndonjë prallë tjetër. Kjo është shumë interesante. Mamaja ishte vajza e pare doktorit të kolonjës Mjal Çaushit. Ai ishte dërguar nga Flora të punonte në Ersek. Baba ishte në Rehov, nuk ishte shkollë 8 vjeçare, mbaroi shkollën 4 klasi bëheshin në Rehov dhe pasaj shkoj në shkollën unike të Ersekës. Edhe atje pa mami, mami pak e veshur pak më mirë se të tjerët, edhe ishte edhe bukur me flokë të verdha, dalg, binte në sy. E babi kishte edhe një dy shokë të tjerë, që ishin tre muskutierat, se kishin lexuar romanin edhe bënin sikur ishin ashtu si tre muskutierat dhe këta tre shokët. Edhe këta vendosën që mua më pëlqen kjo vajzë, mua më pëlqen kjo vajzë, mua më pëlqen kjo vajzë, edhe neve do të propozojmë atyre. Po, tha babi, vetëm unë e pata kur ajo t'i propozoja rinës. Edhe ata të tjerët nuk e bën atë, ta themi budallëk për atë kohë. Edhe ajo më tha, ikur, të tje, qa janë këto gjëra. Mirë po, babai e mori seriosisht dhe filloi të shkruante poezira, e letra, e hartime, për herë i linde në bankë nga një shkrim të ti. Edhe kjo e bëri mamin ta adhuronte dhe ta shihte me një sy tjetër, edhe kështu dashuruan. Po babai i mamit nuk ishte dakord fare për një lidhje të tillë. Jo vetëm se ishin shumë të rinj, po edhe sepse babai ishte një djalë me babain të emigruar në Amerikë, rinte me nënën edhe me gjyshen e tij, edhe babai mamas nuk e shifte si një djalë të mirë për vajzën
e ti të parë. E që i thoshte princesh. Baba i mbaroi shkollën 8 vjeçare dhe i doli për ndihmës mjek në Politeknikumin e Tiranës. Maman e nisi, e kishe nisur në Tiran që ta ndante baba i saj, kështu që u takuar në Tiran. Atere baba i saj e qoj mamin në Vlorë, të studionte në Vlorë, ku e kishin shpinë më përpara dhe kishin njerëzit e tyre, edhe babi shkonte erë pasere dhe takonte në Vlorë. Do me thënë, dashuria e miqësia vazhdoi në vite. Dhe kur mami ishte 17 vjeç dhe babi ishte 20, gjyshja, do me thënë mamaja e babit, shkoj te doktor Çaushi, edhe i tha, doktori tha, do të them një gjë, i tha. Ti thua, tha, ti nuk e do djalin tim, tha, nuk është i mirë për ty, tha, nuk ta mbush syrin. Po dhe vajza jote, tha, nuk është i mirë për mu. Nuk më bën punë mua në fshat, ajo nuk do pastroj patoset, ajo nuk di të punoj në kopësht, ajo nuk di të punoj në arë, ashtu, unë do desha një vajzë fshatit të fort, të mirë, që të më ndimonte në punët e shtëpis, ta, po unë them, ta mos u aprishim fëmijëve, tha, se ata e duan njëri tjetrin. Ajo ishe vetëm me tre klasë fillore, po kjo që i tha doktorit, e bëri doktorin të mendonte, edhe ta lejon dhe vajzën e ti që të martohoj me babin. Edhe babi tregon që ishte shumë i gëzuar dhe mendonte se do punte një dasëm të madhe dhe të bukur, do vinin të gjithë kushurinte, fisi, do këcenin e do këndonin e do ishte një mrekullie vërtet, po nuk do dhe ashtu, se të tjere të bun gjelos. Si mori ja dha djali, ja dha doktori një djali me prindrit, një në Amerike, një këtu, edhe neve po ta dini ma shu e merni për djem tanë, edhe këshu që dasma mbeti e vogël, vetëm disa kushuri njërë edhe babit i mbeti me rakë. Po, babi me mamin kanë shkuar mirë, shumë mirë, edhe kuptonin njëri tjetrin dhe adhuronin dhe nderonin, për shumbull. Babi nuk i thoshte mamit kur që mos vish këtë, ose mos bëj këtë, ose mos bërë shumë unaza, ose mos bërë gjeva hire, se në atë kohë ishte pak e rrezikshme duke si borgjese, po të vije varse, po të vije unaza, po të vije vëthe. Kështu mami i kishe qefë dhe i vinte. Edhe njerë i bën edhe një mbledhje në spital. Edhe për një javë mami nuk i vuri, po pastaj vendosi të vinte prapë se nuk i pëlqente më vetë ashtu pa një gjë. Edhe babi nuk i tha kur që di kjo që po bën është më vë mua në një pozicion se unë jam shkrimtar ashtu dhe kjo unë e pëlqej shumë këtë qëndrim edhe këtë vënje në rrezik pak të vetes së vet. Babi jetonte në Rehov, po kishin një shtëpi shumë të bukur. Ishte me dy kate, me 6 dhoma, kishte kopshin nga mbrapa, kishte një pjesë kopshin në anë, edhe një pjesë të madhe rrugice dhe me bare, me lule, me pemë për para. Dhe ata kishin arën më të madhe të fshatit. Nuk e disa veta të duheshin për ta rrethuar trungun e arës, ishte një arë shumë e bukur edhe shumë e mire dhe bënde ara me një lukur shumë të butë që qashim për një herë. Jo vetëm dy ara, edhe një arë, po të ashtërëngoj e kështë tërë, qahe. Edhe ishte edhe një qershi për para shtëpis, edhe një balkon i vogër dhe dilje nga balkoni, meri i qershit edhe i haj. Po puna në fshat është sherën, duhet të merresh me lopët, me delet, me gomarin, me kalin, me pulat, gjellat, duhet i kesh të gjitha gjërat, duhet të punosh kopshin, në atë kohë nuk ishte ujë në shtëpi, duhet të shkoje të mbushje ujin te kroj për jashtat, sillje atë ujin që pije, pastaj duhet të shkoje te vije, ta ktheje ujin që të vinte të ujiste kopshin, edhe duhet të pastroje patosin, duhet të xhirje kafshët që të dilnin ti merte bariu edhe ti qonte për të kulotur. Dhe mua nuk më pëlqente fshati fare, se kishte shumë punë të rënda dhe thosha shumë që kam lindur në qytet. Po babit i pëlqente, e donte dhe donte çdo lloj pune, nuk e shihte si bar, ashtu si që shifja unë, çdo gjë e bënte me qef.
Babi ishte shumë i suksesshëm, them unë se ka shkruar në të gjitha zhanrët. E filloi me dramaturgji. Edhe kishte shumë qejf si fëmijë pa ca skeçe nga partizanët që erdhën në fshat dhe dhanë, edhe i pëlqeu shumë. Edhe pastaj kur ishte nja 12-13 vjeç, pa një gjetur një dramë, 14 ose komedi të themi të Çajupit, 14 vjeç dhëndër dhe vendosën që do ta vini në skenë. Edhe kështu që e vuri me shokët e vet në skenë, po pastaj kur arritën në fund e panë që fundi mungonte. Si do t'ja bëjmë tani, dhanë se kemi fundi. U tha, babi s'ka problem fare, e shkruaj unë. Edhe shkoj t'i fundin. E papi thoshe më vjen shumë keq që nuk u ruaj, që ju dha pjesa gjithë atyre që e luanin. Nuk e di sa afër isha me Çajupin i dash të njëjtin drejtim si ai, apo e mbarova ndryshe. E kështu, pastaj shkoj edhe një skeç tjetër për një mulligji, si shkonin njerëzit në radhë, ziheshin aty edhe e vunë edhe në skenë, atje në oborin e shtëpisë. Po pastaj njëri nga ata që luante rolin e mulligjiut filloi të shante, doli nga skeçi edhe nga fjalët që duhet të thoshte, e filloi të shante prej vërteti. Atë aktorin tjetër e filluan të ziheshin pastaj prej vërteti me shelma e ashtu dhe shfaqja u prish dhe mori fund. Kështu që në fshat, babi kujton dhe me qef edhe kemi bërë një jetë shumë të mirë, thoshte, në fshat. Dinim si të luanim, dinim si të luanim me dëbor, dinim si të rëshqisnim, si të bënim gjërat që të jep natyra. E kupton se në Tiranë s'kishe dëbor, s'mund të rëshqisje, s'mund të lozi me topa dëbore. Njerë në 5 vjetë ndoshta binte pak dëbor që shkrije përnda ca orve. I përqende të shkonte për dru me shokët e vetë, të priste druj, të shikon të pyllin, të shikon të ato kafshët e vogla. Babi ishte shumë kureshtar dhe përqende çdo gjë të natyrës, nuk e shikon të asë njëherë natyrën si të shëmtuar. Edhe më ka bërë përshtypje të madhe një tregim i babit, nuk e di a i keni lexuar ju Letra e Turkut. Neve themi gjithmonë që Shqipëria është shumë e bukur, adeu jonë është shumë e bukur, e malet, e kodrat, e fushat, edhe Naimi po ashtu i ka kënduar o malet e Shqipërisë, të jo fushat. E të tjera, po babi nuk e ulte bukurit e vëndeve të tjera, dhe vëndet e tjera kishin bukurit e tyre. Dhe te Letra e Turkut, janë kaçakët që luftojnë me turqit edhe kapin edhe postën e turqve dhe lexojnë një letër që një nga ushtarët ja dërgonte mamas në Turqi. Edhe ai thoshte, ai shikonte Shqipërinë jo shumë të bukur. Edhe thoshte, ku ka si dielli ynë, e thonë që shkretëtira jonë së shë bukur, po ajo është shumë e bukur dhe është ngrohtë. E shikonte me ngjyra komplet të tjera. Edhe kjo ka qenë një gjë interesante dhe shumë humanitare, apo një veçanti e babait, që kur nuk ka ulur dikë tjetër për të ngritur vetë, ose të ulte një popull e të ngrihej vetë, o të ngrinte popullin shqiptar, ta zëm, po thoshte faktet, e kupton? Po jo që kjo gjuhë nuk është e bukur, kjo gjuhë është e bukur, ky popull është i varfër, ky popull është i pasur, nuk gjen nga të tilla gjëra dhe mua kjo më pëlqen shumë. Se këtë e shikoj për shumë në Amerikë, me indianët e Amerikës që kanë vojtur aq shumë. Edhe të bardhët i quani që ata nuk dinin, që ata i sollën civilizimin, i sollën këtë, kur e prishën gjithë vendin edhe prishën gjithë atë bukurinë që kishin. Ata dinin të jetonin më shumë në harmoni me natyrën se sa të bardhët që erdhën. Babai filloi të shkruante tregime dhe pastaj nga tregimet shumë regjizorë i thanë që ti ke dialog shumë të fortë dhe ti duhet të shkruash drama. E kështu filloi të shkruante edhe dramat, edhe e para është Rrethimi i Bardhë, një dramë shumë e bukur dhe shumë e mirë, po që Enver Hoxha e quajti ti të gabuar edhe pas asaj babai vojti shumë, po nuk hoqi dorë nga shkrimi i dramave. Pastaj shkrojti komedi, pastaj shkrojti novela, pastaj kur lindëm ne filloi të shkruante prallat, tregime për fëmijë,
e se shënime udhëtimi, teatri në kohën e krizës, që ka kritika për çdo pjesë teatrale që ai pa kur ishte në Ministrinë e Arsimit dhe të Kulturës si inspektori teatrit. Edhe un them që nuk ka zhanër që nuk ka punuar babai. Plus edhe përkthyes shumë i mirë, ka përkthyer nga anglishtja, nga italishtja, nga frëngjishtja, nga rusishtja. Edhe Brikena Çabej thotë që ai e bëri të fliste shqip, gjëmëmëja giganti madh i mirë. Un nuk mbaj mend shumë nga drama se un kam qenë 4 vjeçë në atë kohë. Po e di që drama u vu nga Teatri i Elbasanit. Teatri i Elbasanit filloi jetën e tij profesioniste me dramën Rrethimi i Bardh dhe pastaj u vu dhe nga Teatri i Korçës, edhe u vu edhe nga Instituti i Lartë i Arteve. Kujtim Spaj Vogli e buri me studentët e ti. Drama u quhet një nga dramat më të mira dhe u pëlqyej shumë nga të gjithë regjizorët, të themi. Ajo kishte si temë një grup geologësh në Verim, mbeten të mbyllur nga dëbora, prandaj Rrethimi i Bardh, edhe një makinë, një kamion që i dërgon qeveria me ushqime bie, nuk arrin të shkojë të japi ushqimet. Pastaj dërgojnë një helikopter që t'i shpëtoj, ai nuk i shikon, dhe Enver Hoxha këtë e mori si kritik ndaj tij dhe ndaj partisë që nuk kujdeset për klasën punëtore. Po punëtorët e gjejnë rrugën vet, shpëtojnë edhe pjesa mbyllet mirë edhe pozitivisht, e kupton? Po babai thotë që un instinktivisht e kuptova se partia nuk kujdesej për klasën punëtore dhe nuk e çante kokën shumë për të, dhe isha ajo që e shfrytëzoi më shumë se çdo kusht tjetër klasën punëtore. Po ai e mori si kritik të vetëm dhe kështu tha të mbahet qëndrim për këtë vepër të gabuar dhe kështu pastaj për vite me radhë në çdo plenium edhe në çdo konferencë në lidhje me shkrimtarëve apo në komitetin qendror përmendej drama e gabuar Rrethimi i Bardh. Edhe për këtë babin e çuan në vitin 1967 të riedukohej në Divjak. Edhe si shumë shkrimtarë të tjerë që shkuan për të njohur më mirë realitetin në bazë, po më të shumë të ndonjën 2-3 muaj, 6 muaj, disa një vit dhe u këthyen. Baba në tim nuk e këthyen për 4 vjetë me radhë, sepse dikush i psheu dokumentat e ti dhe nuk gjëndeshin dokumentat për të ardhur në Tiranë. Po baba i kishe njerës që nuk e donën, po kishe dhe njerës që e donën. Dhe një nga këto është Leman Çoçoli. Ajo ishte drejtoresha e Shtëpisë së Krimtarisë Popullore. Dhe kishin një revistë teatri, më duket, në qofë se mbaj mirë. Kështu që ajo donte ta merrte babin atje dhe ajo këmënguli që t'i bëheshin dokumenta të reja, dhe ashtu babi më në fund, pas 4 vjetësh në Divjak, erdhi në Tiranë. Po baba i thoshe që edhe si kur të kisha shkrojtur vetëm njeriu që ndiqë të kuat, ishte hala në Divjak. Unë isha 7 vjeqe në atë kohë, se unë kam lindur në 1960-ën, edhe në 1968-ën ne u bëm edhe me një fëmi tjetër, lindi motra e tretë. Ne prisnim djalë, ajo ishte vajzë, kështu që emri gjyshit u kthye nga Rafael në Rafaela. Dhe tani mamaja ishte me 3 fëmi të vegjël, vetëm në Tiranë dhe babai punonte në Divjak dhe rrinte në Divjak, vetëm të premteve mbas dite vinte në Tiranë, të hënë në mëngjes ikte prapë. Unë e quaj maman heroin, që ndonjë vetëm për 4 vjet me 3 fëmijë të vegjël, që duhet i bënte të gjitha vetë. Pazaret, shkollat tona, detyrat, kujdesej për beben e vogël. Edhe me një buxhet jo dhe aq të madh, se kur buri jeton dhe të haj për jashtat, paguaj për gjërat e tjera. Do me thënë, me buxhetet dy palshe, një në Divjak edhe një në Tiranë. Po, ajo ja doli, ishte fort dhe ishte zonja. Neve
ishim si... Të da quaja liberal, të themi, sepse babai, për shumë, gatuante. Dhe unë nuk shikoja asë një shoqen time që babai të gatuante. Edhe unë isha një qikë më konservatore. Unë kisha turp të thosha shoqeve të mija që babai gatuan. Babai nuk ishe... Nuk shifte turp, asë një pun që bënde dhe gatuante me qep, bile shifte atë si një tregim që do hedhësh këtë, do hedhësh atë, do t'i përzijesh ngjyrat, edhe kur i vendosen në përpjata, edhe në tavolin, sidomos për 7 mars, 8 mars ishte e prerë që do gatuante babi për të katra neve, tre vajzat edhe gruan, edhe bënde me qef të madhë. Pasaj neve ishim shumë të edukuara mirë, nuk e di, unë nuk mbaj mend që të më kenë bërtitur shumë atë, më kenë dhënë ndonjë shpullë ose ndonjë gjë tjetër, po nuk e di si ishim edukuar mirë. Kur na thoi mos e bëni këtë gjë, nuk para e bëni, me di, thuaj edhe ashu duhej bërë edhe ashu bëhej. Mami me babin pinin cigare, jo shumë, po pinin edhe mua bile edhe më përqente, kur mamaja pinte cigare, kështu duke shumë moderne dhe shumë bukur. Po, neve na thanë që cigareja nuk është e mirë dhe nuk duhet ta pini, dhe asnjëra nga ne nuk e piu dhe nuk e provoi. Dhe a dinin si të të edukonin, po pa të thënë që po të themi që mos e bëj këtë ose mos e bëj atë, ose kishin një mënyrë shumë interesante të edukuari të fëmijëve. Pastaj babi çante drut, i merrnin nga bodrumi, nxirrte jashtë dhe mbaj mend që më thoshte mua, për shkakun kjo ka një nyje këtu, kështu duhet prer nga kjo anë, duhet prer nga ajo anë. Si të thash, nuk kishte turp të bënte asnjë punë. Ai tamam çdo gjë po e bëre mirë, thoshte, është krenari dhe është shumë mirë. Shumë pak njerëz intelektual shikojnë punët e thjeshta si një gjë të domosdoshme ose po aq të mirë sa shkrimi një tregimi, apo shkrimi një filozofi, apo një diçka e tillë. Kishte një respekt të madh. Po ndoshta ishte mirë edhe sepse ai u rrit me gjyshen edhe me maman e tij. Ai u rrit pa baba, edhe vëllezrit ikën shumë shpejt nga vëllezrit e mëdhenj, ikën shumë shpejt në Amerikë. Kështu që ai kishte një respekt shumë të madh për gruan dhe për fuqinë e gruas. Edhe në fshat gratë punonin në arë, punonin në shtëpi, punonin me kafshët, ishin shumë të zonja dhe ai i shifte këto dhe i quante si kapedane. Edhe në shumë filma të babit po të shikosh figura e gruas dele ti. Në shpinë tonë nuk ishte punë të ndara, që kjo për gruan, kjo për burin. Edhe bile babi bleu edhe i kishte qef edhe gjërat që ishin të mira elektronike, kështu edhe bleu me një herë lavatrishën e tani thoshe mami, edhe robat mund t'i laj vetë, i fuste në lavatrishë, mami nuk e linte. Po do me thënë që nuk ishte ndarje pune si në familjet e tjera që shikoja unë që babaj, jo, nuk gatuan dhe babaj, nuk shtronte tavolinën, edhe quan të si ndarje. Këto pun janë për gra, këto pun janë për femra, dhe unë sa herë nuk e kuptoja mirë këtë gjithë, kur e shikoja tek të tjerët, e di, më vinte pak çudi që nuk ishte si familja jonë. Po dua të them dhe këtë që babi edhe mami dinin të ishin të lumtur edhe në një shoqëri të mbyllur, kishin shokët edhe miqtë e tyre, edhe njerë në muaj mblidheshin në shpinë tonë, njerë në muaj mblidheshin në shpinë e Dimitër Gjovanit, njerë në muaj në shpinë e Tahir Cenkës, njerë në muaj të një shoku tjetër, e aty këndonin, e pinin, e qeshnin, e kështu. E shpia kishte, brënda në shpisë ne kishim një atmosferë shumë të mirë dhe shumë të hapur. Edhe kritikonim edhe qeverin, kritikonim dhe Enver Hoxhën, kritikonim çdo gjë që nuk shkonte mirë. Edhe mbaj mend që nuk na thoshin tamam mos i thuaj për jashtë, apo ne i kuptonin që ca gjëra nuk mund t'i thoshim kur dilnin për jashtë. Apo një herë unë kam bërë një gabim dhe mbaj mend. Isha në klasën e 8 edhe ishte festivali i 1973-shit, festivali 11 në radio televizion, kur Edi
Luarasi doli me një fustan të bukur e të gjatë si ato në Italis, që shikonim atyre rajunu. Edhe bujar kapeqiu i veshur bukur. Edhe unë thash në shkollë, po shumë mirë tani, s'kemi pse të shikojmë Italin, shikojmë. Shikojmë Shqipërin, shumë mirë, bë, pasaj Enver Hoxha e kritikoj. Dhe mua më vinte frikë, se mos thoshi. Vajzaj në unin tha kështu për festivalin, që shumë i bukur edhe shumë i mirë. Po, nuk ndodhi në fakt isha edhe unë shoqja e shokë të mirë, nuk thanë gjë, nuk më bëndo një mbledhje, apo të më përjashtonin nga ajo e pionerve që kishim në organizata e pionerve, ndonjë gjë tjera, po e mbaj më në frikën që kisha në zemër atë kohë. Ja, këtu kemi disa libra të babit, kjo është pika e ujit që ju thash që është një nga prallat më të bukura në fakt, do të thosha. Kjo duhet ishe pralla shqiptare, kjo duhet quaj pralla shqiptare dhe kjo duhet përkthehet në të gjitha gjuhët e botës. Se është qarkullimi i ujit në natyrë, shto njeri mund të pëlqej, edhe do lexoj një pjesë të vogër se më pëlqen shumë. Ishte një vajzë e vogël që kishte një emër të çuditshëm dhe ndryshe nga të gjithë emrat e tjerë që kemi dëgjuar. Ajo quhej pika e ujit, sepse ishte vërtet e bukur si një pikë uji që shkërqente në rrezet e diellit. Të gjithë ata që e shikonin thoshin se pika e ujit kur të rritej do të bëhej artiste. Aq mirë dinte të kërcente. Ajo vetë nuk e dinte se ç'do të bëhej kur të rritej, po tani për tani i pëlqente të mësonte këngë të reja, të dëgjonte porralla dhe të shëtiste. Sikur gjithë ditën dhe gjithë natën të dëgjonte porralla, ajo nuk mërzitej. Pika e ujit shtëpinë kishte në malin e Tomorit, në një shpellë të madhe ku drita e diellit mezi hynte dhe çatia nga çatia prej shkëmbi. Ajo kishte dëgjuar se në botë ka qytete të mëdha dhe ura të larta, kishte dëgjuar se ka një vend të madh plot me ujë të kripur, të cilit i thonë det. Po vetë si kishte parë këto gjëra dhe bënte ç'bënte i thoshte mamas: "Ja të dalim shëtitje dhe të shkojmë të shikojmë detin me ujë të kripur." Po mamaja gjithmonë kishte ca punë që s'mbaroheshin kur dhe e shtynte shëtitjen nga java në javë dhe gjithmonë i thoshte vajzës: "Mos ki merak, kur të rritesh, do të shkosh të shikosh detin." Bujar Kapexhiu ishte regjizori i filmit dhe filmi fitoi në festivalin e dytë të filmit të shqiptar Çmimin e Parë. Një libër tjetër i rëndësishëm është Njerëz të kësaj toke me tregim, më duket dhe ky libër ka fituar, po. Ky vëllim fitoi Çmimin e Parë në konkursin letraro-artistik të 30 vjetorit të çlirimit të Adeot. Mjegu i lokalitetit është tregimi që ka përdorur Ricard Larja kur hapen dyert e jetës dhe nuk e ka përmendur fare emrin e babait. Ka vetëm një ndryshim të vogël që operacioni që bën mjeku te babai është në gryke dhe ai ka bërë pak më poshtë, por është komplet mjeku i lokalitetit. Tregimet e babait ishin shumë të kollajshme për t'u kthyer në filma. Edhe kështu mund të përmend që edhe tregimi Tre vet ka përzejn malit, është bërë film nga Radio Televizioni Shqiptar edhe film nga Radio Televizioni Kosovës. E njëjta gjë. Edhe për fat të mirë ata dalin mirë pavarësisht se kush i bën filmat, edhe e kanë ritmin e tregimit dhe ritmin e filmit dhe nuk e ka humbur edhe kur bëhen ose Minatori i vjetër që u bë film nga babi edhe Vladimir Prifti, Era e ngrohtë thellësive. Film shumë i bukur i Radio Televizionit Shqiptar. Një nga filmat e parë. Një gjë tjetër që ka bërë babi dhe unë harrova ta përmendja më përpara është mbledhja e legjendave. Legjenda të vjetra për Skënderbeun edhe legjenda të ndryshme shqiptare dhe të shkruara pastaj si një tregim. Adi shumë të bukura. Ky është një libër shumë interesant, rëfime dhe legjenda dhe rëfime për Skënderbeun.
edhe takon edhe njerëz të tjerë që nuk janë udhëheqës ose nuk kanë emrin e Skënderbeut, por që janë shumë të zgjuar, si Kokmalçi për shemb. Viçi e Ciapi e ka titullin. Ishte puna e një gjyqi, edhe Skënderbeu nuk dinte si t'ia jepte anën. Edhe thiri Kokmalçin, edhe Kokmalçi dha fund. Edhe ata e pranuan zgjidhjen që bëri Kokmalçi dhe Skënderbeu sipas udhëzimeve të Kokmalçit, edhe thanë që tani do t'u japim një dhuratë. Edhe ishte një viç edhe një siap. Edhe Kokmalçi tha Skënderbeut zgjidh tani, jo, i tha Skënderbeut zgjidh ti, jo, i tha, ti je princ, ti do zgjedhësh i pari. Edhe Skënderbeu tha, po, tha, unë do marrë siapin. Edhe pasaj pyeti, zgjodha mirë? Edhe ai tha, nuk, duke e respektuar si princ e si prijes luftarësh, Koka i tha Skënderbeut, zgjidh e merë o zot i madh, cilin të duash. Skënderbeu ja ktheu me modesti, zgjidhni ju si më plako. Po të më takonte o gjelj Kastrioti, unë s'kisha pritur, por zakonet e vendit nuk na lejojnë. Ju jeni i pari. Unë dua s'qapin, tha Skënderbeu, duke e shikuar në sy, nëse kishe zgjedhur mirë. Të qofti, tha Kokmalçi gjithgas. Pse? A nuk dita të zgjesh? U habit Skënderbeu. A nuk është më i mirë këtë siapi shëndosh, se sa a i viqi dobët? Po, Gjergj, nuk dite, ja ktheu Kokmalçi, se Ciapi si sot, si mot, ciap ka për të mbetur. Kurse viqi që po marrë unë është viq sot, nesër bëhet më zat, e për një mot ka. Skënderbeu mendua pak, i tha, kam frikë se edhe po të merri ja viqin, ti sërish do të thoshe nuk zgjodhe mirë, o qeq, e do të më lavdëroje ciapin. Jo, ja ktheu Kokmalçi, veç unë e dija se do të zgjidhje Ciapin. S'kishe si ta leje emblemën e shqytit tëndë mbi kokën e Kokmalçit. Besa duhet një kokë më e madhe se kjo imja. Skënderbeu qeshi dhe që të mos e shikon të koka e Rakalit e nga o përpara. Shumë e bukur. Ja, edhe këtu del dashuria për njeriu e thjesht dhe për njeriu e ditur dhe për njeriu e mirë. Ky është një libër shumë i bukur. Ky është për motrën e vogël, kur lindi ajo, babai filloi ta pyeste, mua më tregonte prandha dhe më pyeste më pak, po me motrën e tij e tretë kishte më shumë eksperiencë në rritjen e fëmijëve dhe dinte si të bënte pyetje të tjera. Edhe një herë motra kur ishte në Kopësh për shembull, vajti vizitoi muzeumin arkeologjik. Jo, muzeumin arkeologjik ishte një çik, na duke atëherë si në fund të Tiranës, edhe për një fëmijë të kopshtit duhet të ecnin shumë, e di. Edhe, ha, i tha babi, si të duk, ku ishi, sot ishim në muzeumin arkeologjik, o, tha babi, si të duk. Mirë, mirë, i tha ajo, po, ata i lirët ishin shumë të prapë. Ua, tha babi, nga gjeti kjo prapi lirët, po pse i tha babi ishin të prapë? Se tha, ata i kishin të thyra të gjitha pjatat, të gjitha vazot, tha. Ata tha, zjeshin me njëri tjetrin edhe puf, erdhi një vazë, puf, erdhi një pjata. Edhe të gjitha i kishin gjitur, i kishin regulluar, tha, po më të prapë se i lirët nuk ka, kështu që babi ka shkruar këto. Ose kjo, ju pëlqen emri Ertygen, edhe modra i tha, kjo tha, duke si emër ilaçi. E të gjitha këto shprejet e motrës ose përgjigjet e pyetjeve të ndryshme që i bënte babai, a i mbajti shënime dhe pasa i ktheu në tregime të shkurtra, si për që vezu dhonë. Vetëm një gjë më kam betur pak hatri me babajnë, se autor të tjerë, si Odisej Grillo, shkruan dhe për vajzën e ti, ani këshu e ani ashtu në tregime dhe në poezit e ti. Bedri Dedja shkruan të Taulanti, skuadra e Taulanti dhe djalit. Babi, nuk shkruaj të jasë një njërë ju liga. Po, me gjitha të, babi me ndonë të që gjëra duhet i meritoje. Ishe kush ishe, nuk ishe rëndësi.
Dhe më kujtohet një herë kur erdhi Anna Cohen, dentiste në Amerikë, po që kishe bërë disa vite të universitetit në shkollën dentare në Shqipëri. Ajo ishte me origjinë Çifute ose izraelite, si mund ta quash, dhe ata emigruan pasaj në Greqi, se kishin ardhur nga Greqia në Shqipëri, dhe në vitin 68 ata u kthyen mbrapsht në Greqi. Pasi mbaroi shkollën në Greqi, ajo shkoi në Amerikë dhe u bë dentist atje, po e mbante mend dhe donte Shqipërinë dhe solli një aparat për zbardhjen e dëmbëve në Shqipëri për shkollën dentare, për universitetin. Edhe me që e njifte babin dhe dinte që ishte figur, i tha që më duhen disa pacient që ti marret dhe të bëj punimet në gojën e tyre, edhe tu a tregoj dentistëve të tjerë që po u lë aparatin si të punojnë me të. Edhe unë u gëzova shumë, sepse unë kisha dhëmbin e parë të nxirë se më ishte infektuar dhe më kishin prerë rënjën edhe me kohë dhëmbi unë zi, dhe pasaj unë isha e re dhe s'mund të qeshja në fotografi se dilte dhëmbi i zi, dhe të gjitha fotografit e asaj kohë janë pak pa buzëqeshje, si që bëjnë gjithë njerëzit që ndjerin dhëmbët. Edhe unë po prisja tani, si babi do thoshe që Julika e ka dhëmbi në zi edhe i duhet. Edhe babi tha, po tha, unë jo tha, inë ba mula tha. A të tha, jo tha, është tha, vajza një miku tim, e Avni Mulës tha, po mbi të gjitha tha ajo është soprano dhe pash në televizor tha i ka dhënë bët një qik të me një hapësirë më të madhe. Edhe unë u preka shumë nga kjo që më duk gati e pabesushme. Në vitin 1990, unë babi ma regulojnë, në fakt të shkoja në Greqi për pushime. Babi shkoi i pari dhe pasaj më regulloi dhe mua një vizitë turistike. Edhe kështu e mbaj mend unë që isha shumë në qef se të gjithë kohën unë lutesha që mos visja në Shqipëri pa parë një vend të huaj. Që kur isha e vogël thosha, aman Zot mos më lësh të vdes pa parë një vend të huaj. Dhe nuk dua Italinë dhe nuk dua Romën se e kam parë në televizor. E në Barcelona u bë kampionati futbolit, edhe unë e pash Barcelonën në televizor, edhe unë brekulloa. E thosha, aman, në Barcelona ose në të një vënd tjetër, por nuk dua të vdes pa par një vënd tjetër, pa dal një herë jashtë shtetit. Edhe mbaj mend që daja i mama Zoj Zoza, më thoshe, Julika ti je re, do të dalësh një ditë jashtë shtetit, po unë nuk e besoja në fakt, se duke si kur sistemi nuk do mbaronte, nuk do ikte kur, nuk do përmbysej kur. Po në vitin 90 u rregullua dhe unë shkova në Greqi në fillim në Korfus, edhe pastaj në Athin, edhe unë vendosa që të mos kthehesha më, se kisha atë shans, edhe thash do shkoj në ambasadën amerikane, edhe do kërkoj të shkoj të takoj gjagjalarët në Amerikë. E shkoj unë në ambasadën amerikane, edhe ata nuk ma japin vizën, me gjithse kishin vuajtur aq shumë në komunizm, me gjithse nuk kishin ambasadë amerikane në Tiranë. Më thanë që ti je re dhe po shkove në Amerikë, atëre nuk do kthehesh më. Po ata më thanë që duhet i thuash babai të vi, se babai yt ka lindur amerikanë, është qytetar amerikan e mund të vi të marrë pasaportën. Ky ishte zbulimi më i madh dhe më i çuditshëm. Babi kishte haruar që babai veti kishte thënë që ti ke lindur qytetar amerikan, sepse ke lindur pasi unë jatë ishe bërë qytetar amerikan, dhe në atë kohë nuk ishe rëndësi ku lindje, po të ishe nga prindër amerikan, lindje qytetar amerikan ku do që të ishe. Po babi tha, unë e kisha haruar, tha, asë që më binte ndërmënd që do ikja ndo një ditë. Po ky zbulim e bëri që të vinte në Athin, të merte pasaportën, edhe neve të mund të emigronim në Amerikë. Po jeta në Amerikë për mua ishte shumë e vështirë. Për babain pak më e lehtë, se babai thoshte që unë letër edhe kalem më duhet, një stilo lapse dhe mund të shkruaj kudo që të jem, nuk kam problem. Po një problem ishte ama, se nuk kishim rrethin shoqëror që e kishim në Shqipëri.
nuk kishim ata miqt që flisnim, që këndonim, që mblidheshim. Edhe për ca vite nuk ishte e njëjta jetë që bënim në Tiranë. Nuk ishte aq e mirë, edhe në Amerikë nuk ishte aq e mirë sa ç'ishte në Tiranë. Se ne nuk kishim probleme ekonomike në Shqipëri, e kupton? Ne kishim lirinë e fjalës, të shpreheshim, frikën që tham fjalën e gabuar, edhe të shikonim rreth rrotull me kë po flisnim. Po në anët e tjera ishim shumë mirë. Unë e pata më të vështirë sepse duhet të filloja të bëja një shkollë të re, duhet të mësoja anglisht shumë më mirë se anglishtja e përditshme si e si shkon edhe e muhabeteve. Edhe pasaj mentaliteti që kishin amerikanët shumë i ndryshëm nga mentaliteti ynë. Kur të thoshin do ham një drek ose një dark, unë prisja që të nesërmën, të pas nesërmën, të më ftonin, të më mërnin, po ajo nuk do me të ndonjë gjë, ajo ishte një shprehje që donin të mërnin, we'll do lunch, we'll do dinner, po nuk do me thënë se do bëhej. E babi pasaj filloj të shkruante, ato shënime, babi kishte shkruar shumë shënime, kishte shkruar shënime dhe tregime që nuk mund të botoheshin në Shqipëri. Dhe atëherë, pas viteve 90, i erdhi rasti që ti shikonte edhe një herë edhe të botonte. Kështu botua libri Midis dy kohësh, me ese, me shënime udhëtimesh, edhe me portrete të shkrimtarve të ndryshëm, për Lazgushin, për Skënder Luarasin, për Mitrush Kutelin, për Bilal Xhaferin, për Kasem Trebeshinën, edhe shkrimtar të tjerë. Dhe ato janë kryevepra, po t'i lexosh, janë të shkruara aq bukur edhe me aq ngrohtësi, edhe njeh edhe veprën, edhe shkrimtarin për të cilin lexon. Pastaj babi punoi shumë për Kosovën, edhe për çlirimin e Kosovës, se babi në 1995 u zgjodh sekretar i Vatrës. Edhe shkruante edhe për Diellin, shkruante edhe për gazetën tjetër shqiptaro-amerikane Ilirin. Edhe Iliria. Edhe bënin shumë demonstrata, shkrueshin fjalime, kanë bajtur disa fjalime para OKB-s, shkonin, organizonin mbrëmje të ndryshme, të mblidheshin parat. Edhe në këtë kohë punoi me një shokun e vet për të botuar dy libra të rëndësishëm, Shekulli 21 edhe Kombi. Në këtë kohë babai botoi edhe disa tregime. Kur e kujtoj unë baban tim, kujtoj që nuk pushoj një ditë. Ishim e pushime, ishim jashtetit, ishim ku ishim 3 orë, 4 orë në mëngjes, ai do shkruante diçka, do ta quante ditën të bërë, pasaj do bënim gjërat e tjera. Në fillim, mua kjo më zemëronte ashtu, edhe mamin e mërziste pak, se ne kishim shkuar për pushime, familje, të rinim të gjithë të bashkuar edhe të hanim mëngjezin bashkë ashtu, jo, babi do punon dhe tani e vlerësoj shumë, sepse duke punuar çdo ditë, duke mos parë, thur asë një të shtuna të djelë pushim. Nuk e quante ditën të mbaruar, po mos shkruante diçka, ose edhe një ripurim o një gjë, po të ulej në kompjuter ose të ulej në tavolinë e të bënte diçka. Po tani, 71 vjetë të puno 7 ditë në javë, ke një vepër shumë të madhe. Një punë tani, unë jam shumë krenare për punën që ka për babaj. Është e pabesueshme të kesh një vëllim të tillë pune. Po, baba ishe me fatë, se në fakt punoj gjatë dhe jetoj gjatë. Edhe disha të thosha që u martua i ri, edhe ishe 20 vjetë, edhe jetoj me mamam për 71 vjetë. Janë të pak sa qiftet që mund të kenë një jetë martesore, aq të gjatë. Dhe babaj me shaka thoshe, kur e pyes një sa vjetë ke martua, o, thoshe, nuk e di, unë kam lindur i martuar, nuk mbaj mend të kem qenë ndo një herë beqar. Disha të tregoj dhe një gjë tjetër që më ka bërë përshtypje shumë me prindrit e mi. Babai kishe shkruar shënimet
që nuk duhet të binin në duar të tjerëve se ishin shumë të sinqerta dhe me kritika të repta për qeverin, për Enver Hoxhën, për Mehmet Sheun, e këdo që ai mendonte që po bënte, po i udhëhiqte vendin në një mënyrë të gabuar. Edhe njërë në vit, operatori i zonës e thëriste në zyrën e ti edhe i thosha, o, kujtese, ne e dim që ti shkruan, nuk dinin asnjë gjë, po vetëm i bënin presion. Edhe babai një natë më përpara i fshinte këto letrat që ishin bërë goxhat e sustat e koltuqeve që kishim në dhomën e pritjes, edhe në fillim i thoshte motrës së madhe që po nuk u ktheva unë, ato janë aty. Edhe motrës i pinte të fikët dhe unë thosha, po kjo ishe mirë, qa ka kjo sot që s'po merë do të frymë. Kështu po motra nuk thosha asnjë gjë, kur u martua motra merë dira dha mua. Edhe unë ndjesha një qikrenare, o sa mirë, babi më beson mua e këtë të fshetë të madhe. Po, si mbjet, unë fillova të mentoja, po mirë, po pse më thoshe babi mua, edhe nuk i thoshe mamas, që ishe më e madhe se mua, pse duhet vuaja unë, edhe nuk duhet të vuan dhe mamaja. Edhe unë në pyesja babin, po i thoshe, po pse ti më thoshe mua dhe nuk i thoshe mamit, po, babi nga dronë dhe mua betin dhe nuk më jepë të një përgjigje dhe unë pasaj vajta dhe mami dhe thash unë, mami thash unë pse babi thash unë nuk të thoshe ty, po më thoshe mua. Se unë sa i thash sa, po më rahën, unë do them që aty janë. Unë do të gojë, tha. E më bëri shumë përshtypje që babai nuk e uli mama në kur, nuk tha që mama e vajzave të mija është frikacake. Edhe mama e nga anë tjetër, nuk tha të vërtetën edhe nuk tha ndonjë gënjeshtër ose të mos jepte ndonjë përgjigje. Do të thënë kishin një mirë kuptim edhe një gjë shumë të bukur me njëri tjetrin. Edhe babai gjithmonë na quan dhe ju kam kapedane. Mua më pëlqen se më dukej si nga koha e Skënderbeut kapedanët edhe kapedanet. Ja.